biseduam mbi organizimin e zgjedhjeve të 2018, mbi përgjegjësi që kanë partitë politike për organizimin e një procesi të besueshëm për qytetarët, por edhe për komunitetin ndërkombëtar, që të vazhdojmë të punojmë në përmbushjen e agjendave të rëndësishme për vendin tonë, siç është zgjidhja e çështjes së emrit. Unë isha shumë i interesuar që të jepet një mesazh qendror, sidomos vëmëros edhe BDI, se ndoshta tash nuk ka vlerësim për përmbushjen e kushteve për rregullshmërinë e zgjedhjeve, po më njëherë pas zgjedhjeve edhe Parlamenti Evropian, edhe Komisioni Evropian do të ketë vlerësim se a ishin zgjedhje të rregullta apo jo. Gjithashtu bashku pajtuam se për këtyre